Ju mpijet krau gjatë natës, ja çfarë po ju paralajmëron trupi. Shumica prej jush ju ka ndodhur që të zgjohen në mes të natës dhe të shikojnë që krahët tuaj ishin pirë. Ndonjëherë ju gjithashtu mund të përjetoni ndjesinë e shpimit të gjilpërave, por nëse ndodh kjo dhe është diçka të cilën duhet të shqetësoheni. Kjo gjendje quhet parestezi dhe mund të ndodhë në pjesë të ndryshme të trupit, ndodh pa paralajmërim dhe normalisht shkaktohet nga presioni i qëndrueshëm mbi nerva. Parestezia në përgjithësi është e padëmshme, por ndodh rrallë. Mund të jetë edhe simptome të sëmundjeve serioze që mund të përjetoni shpesh. Shkaqet e mundshme sipas del-sajt janë: pozicioni i keq i gjumit. Nëse e kapni ngërçin e krahut gjatë gjumit, atëherë do të keni dhimbje. Nervat e shtypura, mungesa e vitaminës B12, nivelet e larta të stresit dhe të ankthit gjithashtu janë faktorët më të mëdhenj ndikues. Nëse gjendja juaj përkeqësohet, paraqituni tek mjeku për një trajtim të specializuar.